Përfare, unë zonin qori e ndjek me shumë dashamirësi gjithmonë, kur del. Dhe pavarësisht faktit që kemi përqasje krejtësisht ndryshme ideologjike, pra unë që ndonë në kampin e tradicionalizmit, konservatorizmit, të djathtë, e tjerë. Por, zoti qori faktisht nuk mund të shmangte dot retorikën e ti populiste, ndërsa përshkroi udhtimin e dhimbjes së një refugjati. Afrikan. Një refugjat. E natyrisht kjo ngjall dhimbje, dëmshuri, në një moment caktuar shohim thellë brenda vetes. Se dhe ne kemi qenë. Dhe bëjmë pyetjen, në fund ditës çfarë është njeriu, çfarë jemi ne? Domthonë ku kemi mbritur në këtë shoqëri që kemi ndërtuar, po pa dashje përgjatë këtij përshkrimi, zoti Qori e përshkroi disa vende të Evropës si vende raciste. Pra, pyetja që unë do të kisha ajo për zonin Qori, por për gjithë neve këtu, po, nëse ai ka dëshirë dhe mund t'i përgjigjet, është pyetje shumë e thjeshtë. Pse Italia apo Gjermania apo vende të tjera i largojnë këtë kontingjent nga vendi i tyre? Ka që thjesht është pyetja. Pse? Cila është arsyeja që Italia don të largojë 36.000 refugjat afrikan nga vendi i vet? Dhe do t'i sjellin në Shqipëri. Ndërkohë që janë edhe territore më të mëdha se sa jonë. Arsyet janë çik komplekse. Mbi fjala, Italia ka fatin e keq gjeografik që është vendi më i afërt i Bashkimit Evropian, po u nisën nga Afrika. Pa. Edhe një nga kërkesat e çdo qeveri italian është rini gjatë rrugëve të Dublinit. Pse do t'i largojë? Pse nuk i mban Italia më? Po pra po. Italia u thot vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Si tek ne? Po. U thot vendeve të tjera të Bashkimit, hajde rinegocojmë rregulloren e Dublinit, në mënyrë që çdo vend i Bashkimit Evropian të marrë sipas kapaciteteve kështu më radh. Sikur ne të ishim vend i Bashkimit Evropian, mund të futeshim edhe ne këtë bisedë. Por ne nuk jemi. Do ne po paguajmë haraçin e një çështje pa na takuar nëse mi pamë ligjore, as mi pamë historike, se mos harro diçka. Një pjesë e vendeve të Evropës kanë një trashëgimi kolonialiste në Afrikë. Pa ato vende janë për faqet zezë, edhe për faktin se derivon janë sunduar, kufitu janë vizatuar me vizore, që nuk kanë bërë fuqit e mëdha koloniale, nga Britania e Madhe, Franca, edhe Italia, Portugalia, Spanja, sot fuduart Rusia, Kina, vetëm ne shqiptarë nuk kemi fajtor për atë që ndodh në Afrikë, pra nuk mund të thuash ne si me të drejtë një pjesë e refugjatëve të Italisë, por atë që do të na ndodhte ne brenda territorit tonë. Etiopianët kanë drejtë të Italisë. Ju keni bërë genocid këtu në kohën e fashizmit. Kështu që mos u ankoni nëse nuk vim te dera juaj. Ne shqiptarët kemi qenë një lloj si Etiopia të pushtuar nga Italia. Pyetja ishte drejt për drejtë, por pyetja ishte drejt për drejtë. Pse a nuk mund të mbajë Italia këtë? Pse nuk e di sa i ka kapacitetet e menaxhimit të refugjatëve një vend. Tani me siguri, nëse 90% e refugjatëve që vinë në Evropë stacionohen fillim në Itali, ky është një problem menaxhimi, që do duhet zgjidhur brenda kontekstit Bashkimit Evropian, këtë duhet them. Okay. Dhe nuk ka pse futet Shqipëria nga jashtë Bashkimit Evropian, që nuk ka të mirat e të qenit brenda Bashkimit Evropian për ta mbajtur këtë problem shtesë. E dyta, në Itali dhe në vende të tjera, ne dimë që ka nga do forca politike, forca qeveritare, kështu më radh, të cilët i konsiderojnë njerëzit jashtë tyre si nën njerëz. Po ata apo si nën njerëz. Dhe duke i konsiderojnë ata si nën njerëz, edhe ne na konsiderojnë si nën njerëz, edhe ne duhet të ndërtojmë kampe për qëndrimi për nën njerëzit e kontinenteve të tjera. Kjo është qasja, besoj, dhe e zonjës Meloni, edhe shumë personazheve të djathtës ekstreme në Evropë, që për mendimin tim janë forca politike raciste. Nuk është rasti që zonja Meloni është trashëgimtare e partisë fashiste italiane. Nuk u pa zonja Meloni me zotin Rama, se si më fanit. Me që shkuam këtu. Çiko, se si më fanit diçka nga historia, mu duk pasardhësia e Mussolini dhe pasardhësia e shefjet Vërlacit. Çiko, nuk kupton? Një ndërlyer tjetër. Rikthim në 1939. Nuk kupton se ka me ka me ka me kuptim. Kam bërë si replik. Shqipëria po konzerohet si një vend. Krimet, më fal, më fal. Zoti Qori, krimet e komunizmit janë të pakrahasueshme. Pra krimet ekstremit të majtë janë të pakrahasueshme.